Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Allah'u nefandrejm, salavatet ve selamet për nga meri sallahu aleyhi ve sallamdurke. Në Kur'an të regohet një të regim i tili përmenet dhe disa surën në format të ndryshmen, surën Ankebut, surën Lukman, surën Al-Isra, surën Al-An'am, shembulli njerëzve që futen në thellësinë e detit dhe pastaj kur valet e detit e bartin anijen, valë në valë edhe bën valë të mëdhaja si që përmendet në Kur'an këtë dhule li si kur që tjenë hije dhe dhëtë dhe Allah mukhlisin e lehuddin felemma rakebu fil bahri kur futën me anije në deti edhe i kapën valë të detit ata ju lutën Allahut sinqerisht felemma në gjahum i lëbër e pasaj kur Allah i shpëtoj ata edhe dhullën bregdet fi dhe humbihi i shrikun ata vazhdojnë pasaj t'i kthejen avazit vjetët të idhujtarisë. Është shembull i njerëzve të cilët kur kanë zor, kur kanë ngushticë, kur kanë telashe, kur kanë vështirësi, atëherë ata e njohin Allahun dhul gjelal. Ati i drejtohon, ata e lusin, janë sinqert në lutjet e tyre drejtuar Allahun dhul gjelal. Mirë për në momentin që Allahu i shpëton nga jo krizë, nga jo ngushticë, nga jo vështirësi, nga jo smundje, ata e harojnë Allahun. Edhe vazhdojnë me avazin e vjetër të idhujtarisë. Pra çka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u tha besimtarëve, ta'arraf ila Allahi fi rraha, ya'rifka fi shidda. Allahun duhet ta njohësh jo vetëm në vështirësi, po ta njohësh edhe në bollëk, edhe në mirëqenie, edhe në rahati, edhe në pasuri, edhe në pushtet, edhe në famë. Që Allahu të të njeftë ty kur ti je pasaj në vështirësi. Po. Allahu është i gjithë mëshirshëm dhe e mëshiron njeriun dhe ndihmon edhe kur është ngushtic, edhe pse ai se ka njoftë kur ka qenë bullok. Se Allahu është ai që hafidh, kujdeset dhe i ruan robët e tij. Mirë po, kërkon prej njeriut, prej robit të tij të jetë i sinqert me ten të gjitha etapat e jetës së tij, të gjitha situatat e jetës së tij. Dhe të mos bëhet shkak pushteti, pasuria, fama, mirqenja, shëndeti, forca fizike që ai të haron Allahun. E Zoti mos e boft kur të sëmuret, e kur të dobësohet, e kur të humb pushtetin, e kur të varfërnohet, e kur të humb mirqenjen, atë të njeh Allahun në gjeral. Kjo është gjendje e vështirë, është gjendje jo mirë njohës e njeriu të ka shi Zoti në gjeral. Andaj të gjithë ne duhet ta kemi parasysh se besimi në Allahun një, monoteizmi i sinqert është ai i cili na ndihmon të gjitha situatat, edhe në bollëk, edhe në vështirësi. Yunusi alayhis salam, jo vetëm duke qenë në ujë, mbi ujë, faktikisht me anije, por duke qenë në mbrëmësinë e barkut të oqeanit, në mbrëmësinë e barkut të balenës, me tauhid, me monoteizëm, besimin në Allahun një, shpëtoi nga këto errësirat e natës, errësirat e barkut të oqeanit, errësirat e barkut balenës, shpëtoi me besim, me monoteizëm. Edhe përmend Allahu dhe Xhelal në Kur'an, kur tha la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, se s'ka hyjni tjetër veç Allahut, un i bëra padrejtive të vetes, Allahu atë e shpëtoi edhe e nxori në bregdet. Andaj besimi në Allahun një është kauza e kauzave. Është qëllimi për cilin Allahu krijoi qiejt edhe tokën. Dhe është qëllimi për cilin Allahu dërgoi pejgamberët dhe librat. Është qëllimi për cilin Allahu krijoi xhenetin dhe xhehenemin. Krijoi peshorën dhe urrën e siratit. Andaj për të këtë arsye duhet ta ruajmë monoteizmin, besimin në Allahun një, vazhdimisht në jetën tonë dhe ta flakim idhujtarinë të gjitha format e veta. Dhe të mos bëhemi si shembulli që është përmendur në Kur'an, kur ti jemi në zor të njohin Allahun. Po ta njohim Allahun çdo rast. Që Allahu pastet në njef neve gjithashtu në gjërast. Qofshim të këtijet. Zotë i shpëvlet, vësselamu alaikum, wa rahmetullahi, wa barakatuh.